Jemi rikthyer tashmë për të folur për Euro 2024. Mezi po presim që të shkojmë, sigurisht mezi po pres shkoj unë se Viola do të shkojë nga televizori. Edhe pse janë shtrenjtë. Po e mendon në fakt, ë? Po e mendon gjithë shkosh e di. Nuk do ishte keq, po sikurse ne e dim, biletat kanë funksionuar me një short, paktën ne. Ti mund të shkosh në vizitë, mund të vizitosh Gjermaninë pa pa që të nevojshme. Vetëm atje stadiumi. Që ti po ka vende po themi që organizojnë tifozët, mund ta shikosh jashtë. Shumë bukur, le të jemi prezent, në fakt shumë shqiptarë do të jenë prezent, marë parasysh që shumë shqiptarë jetojnë në Gjermani ose në shtetet fqinje, megjithatë për gjithë ata që janë të interesuar për ta vizituar Gjermaninë, sigurisht kam dëgjuar që çmimet kanë filluar të kripen pak kohët e fundit, megjithatë ne do të diskutojmë pikërisht në studio me dy të ftuar të mrekullueshëm që si kemi për herë të parë në fakt çfarë është e vërteta, kemi kënaqësinë të kemi për herë të dytë një operatore turistike, një zonjë e cila do të na informojë për sa i përket paketave dhe çmimeve në tërësi dhe një organizator dhe tifoz shumë i famshëm në fakt, i tifozëve shqiptar Kuqezi, është bërë tashmë fytyra e tij dhe shpreha e tij prezente në çdo cep të Evropës, mendoj, dhe në rrjetet sociale kudo, Flori Thomaj. Uno kryqëzimo, due kryqëzimo, Berlin dhe Jetmira Hoxha, mirë mëngjes, mirë se erdhët, kënaqësi që jemi këtu. Mirë mëngjes, mirë se u gjetëm. Tani për Florin e di të sigurt që është jo tifoz, po super tifoz, po Jetmira, ti si ke marrëdhëniet me ekipin kombëtar? Je tifoze, e ndjen këtë patriotizmin? Kemi filluar ta ndjejmë shumë herët, kështu që po me afrimin e ditëve vazhdojmë ta ndjejmë edhe më shumë. Se në të premte kemi edhe një ndeshje miqësore apo jo? Kjo do takim po, luajmë Azerbajxhanin, një provë paraeuropianit. Po si gjë një ekip kaq dobët Azerbajxhanit? Po me thënë drejtën, gjitha kombëtarët, po ta vesh re, për shembull dje luajti Italia me Turqinë, që është 2-3 hapa më poshtë. Ata, po përdorin ekipet më të lehta që lojtarët shënojnë gola, të marrin motiv, të jenë më të qetë para europianit, të kenë një mentalitet më të mirë. Ta marrin dhe më shtruar, mos dëmtohen. Edhe jo. Të premten e kemi fituar, ndeshjen miqësore. Atë mos e thuaj. Nuk i di. Rëndësi ka, nuk ka rëndësi kjo ndeshje. Rëndësishme janë minutat që marrin lojtarët dhe prova që bëjnë. Është një lloj stërvitje me ekipet e tjera. Megjithatë, ne po përgatitemi si tifoz për të shkuar aty dhe normalisht duam të dim se si janë çmimet. Sigurisht do ndjekim një material i cili është përgatitur nga gazetaria jonë me shumë dashuri Ernida Luzi. Na ka sjellë material i cili flet për sa i përket çmimeve që pritet të jenë në Gjermani këto kohë. Dhe pasi ndjekim këtë insert do të diskutojmë pikërisht në studio më të detajuar se çfarë mund bëjmë për të përfituar. Ulje nuk përfitojmë dot më tashmë sepse çmimet janë. Po ka mënyra, më ka mënyra plot. Kipura, por do ndjekim fillimisht vërtimin që ka bërë Ernilda dhe pastaj rikthehemi me të ftuarit për të diskutuar akoma edhe më gjatë lidhur me këtë çështje. Kombëtarja shqiptare arriti të prej kampionatin europian për herë të dytë në histori. Tifozët kuqëzin do të mbështesin kombëtaren shqiptare në Gjermani, në vendi ku do të mbahet dhe kampionati europian. Por sa të të kushtojë qytetari shqiptar për të udhëtuar deri në Dortmund, ku me datën 15 qershor do të ndeshet Shqipëria dhe Italia. Nga monitorimi i televizionit Scan vjet re që kostoja për të ndjekur kombëtaren është rritur, ku me datën 15 qershor vetëm vajtja në Dortmund kushton mbi 200 euro. E po kushtu më 19 qershor kur është përcaktuar ndesha Shqipëri-Kroaci, shifrat e biletave të udhëtimit nuk zbresin në 300 euro. Kërkesa e lartë ka bërë që çmimet e biletës së udhëtimit të kapin shifra marramendese për gjatë gjithë ndeshjeve të kampionatit europian dhe jo vetëm në datat që do të luaj Shqipëria. Ndërka i struktura e çmimeve të biletave për Euro 2024 mbetet ende e përballueshme për çdo kategori. UEFA ka vënë në dispozicion bileta edhe për tifozët me aftësi të kufizuara, që të do kenë mundësi të shohin ndeshjen. Çmimet variojnë nga 30 euro për biletat për ndeshjet e fazës së grupeve, deri në 1000 euro për biletat më të shtrenjta për finalen e madhe. Për sa i përket dhe pjesës së akomodimit një natë qëndrimi në Dortmund më 15 qershor, në datën që do të zhvillohet ndeshja Shqipëri-Itali, kap shifrën 43.336 euro, që në total sipas prologaritjeve e gjithë kostit e shkon në 117.027 euro. Por agjensitë të ndryshme ofrojnë dhe paketa tërheqëse, duke përfshirë fyturimin, transportin me autobus nga aeroporti për në stadium dhe biletën e ndeshjes, ku në total shkon 999 euro për person. Kampionati Europian do të mbahet nga data 14 qershor deri më 14 korrik.
Mrekulli e pam që çmimet janë rritur, kërkesa është maksimale, në fakt po diskutojmë edhe në studio, por le të shkojmë tek faza e parë. Ta përcaktojmë pak më holësisht, po themi. Kërkesa maksimale, cila është ndeshja më e kërkuar deri tani? Nga shqiptarët, po them. Më thon drejtën paktën, okay. Vazhdo. Nisë Flori, nisë. Paktën me atë që kam parë deri tani, gjithë kompeticioni europiane që luan fazën e grupeve të paktën 36 takime mendoj. E para është Gjermani-Zvicër që është vendi që luhet, dhe dyta është Itali-Shqipëri, domethënë gjithë kompeticionin. Nga gjithë kompeticionin, okay. Kam më shumë kërkesa. Informacionet e mia mbi 100,000 kërkesa për bileta. Wow. Pra, diçka për të shtuar te kjo pjesë, çfarë po ndodh me biletat, kur kanë rezervuar më së shumti? Atëherë, siç e përmendi edhe Flori, ndeshja Itali-Shqipëri është citur që kur është, le të themi që në dhjetor të vitit të kaluar, sepse ka qenë një ndër ndeshjet më të kërkuara nga tifozët, ka pasur shumë vështirësi për të gjetur bileta në moment të fundit. Ata që e kanë lënë, le të themi, për këto ditë të fundit nuk kanë më të bileta, janë të shitur tashmë, qoftë edhe për disponibilitetin e hoteleve, për transfertat. Edhe siç është vënë edhe për çmimet e biletave të avionit që tashmë kanë pësuar goxha një rritje. A pritet të vazhdojnë me rritje? Rritja pritet të vazhdojë, por fatkeqësisht nuk mund të gjesh dot më disponibilitet hotelesh, çfarë do të thotë që duhet ta mendosh të nisesh në mëngjes dhe të kthehesh mbasi të mbarojë ndeshja, ose të gjesh një aeroport afër që është qyteti që do zhvillohet ndeshja, sepse tashmë është keq për disponibilitet të hoteleve. Pra në të gjithë qytetin që zhvillohet ndeshja nuk e asnjë hotel, asnjë orë larg me makinë. Mund t'i kesh në zona më të largë këta të themi, por afër me pjesën e stadiumit si duan edhe rehatin, pjesa më e madhe e tifozëve që t'i kenë gjërat afër, tashmë është pak savon. Pra e bie që të shkosh aty, të paguash bilet, marrësh bilet në ndeshjes, për te Kosovë të tjera, të marrësh dhe makinë me qira. Që të shkosh dhe të shtohen kostot, sepse çdo gjë ka kostot e veta, por siç e thash, e kanë menduar, ato që i kanë organizuar në mënyrë individuale, kanë gjetur forma nga më të ndryshmet, le të themi, për të përfituar dhe për të ulur pak sa kostot e shpenzimeve. Flori, ti je vetë tifoz dhe padyshim një edhe tifoz të tjerë. Sa të gatshëm janë tifozat kuqezit të shpenzojnë për të ndjekur ekipin e Zemrës? Po më thon drejtën ajo që ka ndodhur këtë verë që kanë pa edhe më shumë tafun të mit, po edhe unë vetë ndoshta kam praktikuar pak që kemi anulluar pushimet e korrikut. Për shkuar në qershor në Gjermani, edhe kemi përdorur pak të kompensimi që, okej, pushimin të përbën Gjermani, do shohë edhe komtarën, do jem aty, e kemi përdorur pak të teori, me thonë. Një pjesë e mirë nga njerëzit që nje që janë tifoz, dhe me thonë, që janë ndjekin në stadium vazhdimisht, a kanë rezervuar derin finale? Shiko, pak të... Tande, të tre andeshet janë? Ajo që urojnë gjithë, fillim luen tre, të pak të në grupe, nëse kalojmë në dorë të fatit, po unë di shumë persona që ka marrë vetëm bilet vajtje. Do më thënë këthimin e ka lënë... Në punojnë ato të përmë të përmë se doli edhe karta. Okay. Nuk kësë kam prej edhe këthimin, e ka lënë moment të fundit, ku do që të shkoj... Shë Shqipërin, që ose ka lënë Shqipëria mërkulli, që ose s'ka lënë Shqipëria, punon një 2-3 muaj aty, nëzirë dhe lekët e shpenzimeve, Ndohesh për një nuse me letra gjermane. Oh, rregullon jetën. Fundi ka pasur edhe përditësime lidhur me kartën për punonjësit e huaj që vinë punojnë aty. Pak ka pasur edhe për europianin, që bën një lidhje me atë që ofron Gjermania për europianin. Ka disa politika të paktën për tifozët që kanë bileta, për shembull, dhe kanë transportin kudo nëpër qytete falas. Ata që kanë një biletë stadiumi. Kështu që janë të organizuar si duhet për të heqin disa shpenzime të vogla për xhepin e tyre. Jeta, jam kurioze të di se ti ke vite patjetër që punon në këtë industri, në industrinë e udhëtimeve, si e ndryshon futbolli këtë industri pikërisht, sporti më saktë, po kryesisht futbolli se ne e dim që kemi ndoshta raportin më të ngushtë se me çdo sport tjetër. Atëherë, futbolli i jep goxha një shtys agjencive të udhëtimit edhe për pjesën e benefiteve, sepse të jep partneritete me agjensitë huaja në formë bashkëpunimi dhe në formë ekskluziviteti, sepse jo të gjitha agjensitë mund të marrin pjesën e biletave të ndeshjeve, le të themi, shtrenjtë. Ato që kanë partneritet mund t'i gjejnë lirë dhe ka goxha përfitime, sepse ti mund t'i ofrosh jo vetëm biletat e ndeshjeve, por edhe organizimin e udhëtimit, hotelin, transportin, duke filluar nga njerëzit e thjeshtë dhe tek paketat VIP, siç i themi ne. Kështu që kjo i ndihmon goxha agjencisë të udhëtimit dhe i jep një benefit goxha të madh atyre. Është më mirë të rezervosh një paket apo të rezervosh biletën dhe pastaj merresh vetëm me pjesën tjetër me akomodimin?
Çfarë do i thuaj? Atë ajo është një angarim më vete, sepse ti tërish të mendosh për pjesën e akomodimit, për pjesën e transferit, kur ti mund të gjesh të gjitha gati, ke diçka, mund të marrësh biletat dhe mbaron punë. Kështu që mendon për të gjitha. Okej, okay, si po si ndryshojnë me çmime? Po themi, nëse merr një paketë, shkon më lirë apo është më mirë të vetë organizohesh? Atëherë, unë kam thënë dhe më përpara dhe vazhdoj të insistoj që kushdo që rezervon më përpara përfiton edhe nga pjesa e çmimeve, sepse siç dihet në moment të fundit, qoftë edhe një muaj përpara zhvillimit të ndeshjeve, çmimet pësojnë një rritje. Këtë e ka treguar, po e tregon jo vetëm këtë vit, por janë treguar dhe me vitet e tjera kur gjithmonë ka luajtur kombëtarja, sepse është vënë në re një kërkesë goxha e madhe e tifozëve për të marrë pjesë në ndeshje që luan kombëtarja. E qartë. Rregulli, Flor, për sa i përket biletave, ke informacion, do të thënë, e para punës biletat janë dhënë me shorte apo jo? Do të thënë keni aplikuar dhe i është dhënë, kujt i është dhënë, kujt i ka rënë, si është ajo? Kujt i bie, kujt i bie fati fati, no. Kujt i bie fati. Ndërkohë që ka plot tifozë që e kanë ndjekur kombëtaren çdo ndeshje, shkojnë në stadium, jashtë, brenda. Duket çike pa drejt. Është, domethënë kur gjërat janë dorë të fatit, duken pa drejt apo që ashtu e ndar për gjitha kombëtarët. Unë kam qenë një nga ata që vetë nuk fitova dot bilet. Okay. Edhe po them që kam përdorur një hile, kam aplikuar me 7 emailet të mia, 3 emailet babit, 5 emailet kushëriri, domethënë ka përdorur mbi 20 emailet për të aplikuar. A nuk fitove me emailin tënd personal, po nuk fitove me një email emailet. A me asnjë nga emailet. Fati im ishte që një shoku im që jeton jashtë fitoi. Edhe paktën trendi ka qenë që shqiptarët jashtë kanë fituar më shumë nga shqiptarët këtu. Paktën ata që kanë kuptuar. Ah, okay. Pra mos është një algoritëm që është algoritmi zgjedh më shumë. Po më tepër ata që jetojnë jashtë, nuk e di ta kuptoj, po paktën ata që kanë folur më shumë kanë fituar shqiptarët jashtë. Jo ata që jetojnë këtu. E kuptoj. Mbase është ajo serveri nga vjen aplikimi, mbase mund të jap. Do të kam shumë mundësi jashtë, po trendi pak nga qenë i tillë, ata që kanë parë. E qartë. Çfarë do thotë ti tifoz dhe mos ndodhe stadium? Që mund të jetë një nga mundësitë që është privuar shumë tifozëve, ëh, ne ti sapo e përmendë që ata që jetojnë jashtë Shqipërisë kanë pasur më shumë mundësi të fitojnë një bilet. Unë kisha menduar edhe për veten, u mërzita kur pashë nuk kishtë të dalë një bilet, për kontrolloja gjitha për të parë nëse ka në një gabim, për në fakt nuk kisha marrë bilet. Edhe po thoja, okej, të pak në do shkojnë Gjermani, të përjetoj atmosferën aty jashtë. Edhe do mbi natë që nuk dojmë brënda, po të pak në do jemë aty pranë. Edhe mendoj, gjithë ata që nuk ka një bilet, prapë do shkojnë Gjermani vetëm për të përjetuar pak atmosferën, ose për të shpresuar që në moment fundit gjendë një bilet me të shpim pak më të mirë. Pikërisht do të pyesja, për tregun tregun e zit biletave, pra është një fenomen që funksionon. A do funksionoj pra në sensin që të blesh i biletet i kusht tjetër e të hysh, apo tash më është e registruar me kartë identiteti, pra kemi dëgjuar dhe këto që nuk futesh dot me biletën e tjetrit. Shikoj, paktën kur biletat e ka UEFA, në këtë rast e ka UEFA që i shet, edhe ka aplikacionin e vet biletave, është pak më e vështirë për të përdorur këtë metodë e treguzi. Megjithatë, shqiptarët e gjejnë mënyrën çdo herë dhe UEFA ka filluar një politikë të re që nuk lejon screenshot-et e biletave, nuk lejon, do të thonë ti bën screenshot telefonit, del diçka black, nuk del fare aq po shën telefon. Është qartë. Kështu që ka përdorur disa politika që nuk mund ta transferosh biletën vetëm nëse deklaron. Pra ti te aplikacioni bën deklarim që nga emri për kaloj tek emri i dikujt tjetër. Okej. Okay. Edhe po me çmimin që do bëhet me çmimin që ke bler ti, nuk mund ta blesh 30 dhe shet 300. Atë se vërteton dot me UEFA, megjithatë, le të themi që UEFA paktën e ka bërë anë saj, po, anë saj del me duart pastra. Është munduar që ta çojë deri në fund. Ja, mund të ndodhi një njëjta gjë edhe me udhëtimet, pra dikush ka rezervuar, po vjen një moment që vendos të mos shkoj, do të ta kaloj te dikush tjetër. Për biletat e avionit fatkeqësisht jo, nuk ndodh kjo ndrimi i emrit, do të duhet të blihet një bilet nga e para. Ndërkohë që për hotelin mund të bëhet diçka, por varet edhe nga kontrata që neve kemi me hotelin, nëse mund të bëjmë zëvendësim emri, por biletat e avionit nuk mund të ndrojnë në mënyrë kategorike. Pra janë të pakthyeshme, janë të pakthyeshme, të paanullueshme, kështu që nuk i bën dot as edhe një gjë. Do të duhet të riblesh një bilet nga e para. Po çmimet e hoteleve si variojnë? Afër me zonat e stadiumeve, tani më janë trefishuar çmimet. Trefishim. Trefishimi i çmimeve, wow. Më përpara janë gjetur goxha lirë edhe kontratat që neve kemi patur me hotelet janë ezauruar në kohë shumë të shpejtë, kurse tani më çmimet janë rritur goxha. Po dhe në fakt e pam edhe në insert pak e shumë të shpjeguar nga një vrojtim i hoteleve. Ka patur goxha, fluturimet janë shtuar goxha, qoftë me linjat low cost, qoftë edhe me fluturimet charter që janë vënë. Kështu që janë shtuar goxha dhe
Dhe nga kërkesa që ka patur, sepse nuk pritet, imagjinoheshin që të ishte kjo kërkesë, por jo kaq e madhe, le të themi, sepse kjo ka ndikuar jo vetëm për pjesën e ndeshjeve, por njerëzit i kanë shtyrë dhe pushimet e tyre, siç e përmendi dhe Flori, dhe ne kemi nëse është zvendësuar mbase. Është zvendësuar sepse pritet se çfarë do ndodhi me kampionatin, dhe në mbarim të kampionatit të gjithë do t'i lënë pushimet për në moment të fundit, kështu që presim se çfarë do ndodhi. A mund të ndodh ky trendi që në fakt ndodh në sezonin veror me biletat që sa më shumë afrohen muajt e nxehtë të vitit aq më shumë rriten biletat. Tashmë edhe pas kampionatit, mendojnë që Gjermania do vijojë të jetë me këto çmime të larta për shkak të bujës së zakonshme? Gjermania gjithmonë e ka patur bujën, jo vetëm me pjesën e kampionatit, por e ka pasur këtë bujë dhe çmimet kanë qenë jo këto çmime që janë kaq të kripura. Do ta ketë deri për një periudhë kohë dhe pastaj besoj që do kthehet në çmime që ka pasur. Për te i futbollit, sa të prirur janë shqiptarët ta vizitojnë Gjermaninë në periudhat e tjera të vitit, atëherë kur nuk ka evente sportive sikurse ky që po flasim tani. Ka patur shumë kërkesa. Domos mjekët. Mjek, infermier, të fushave të ndryshme. Sigurisht, sigurisht. Por ka patur goxha kërkesa, sepse është ka një lloj frymë goxha ndryshe dhe të jep goxha mundësi për të vizituar Gjermaninë. Personalisht nuk Gjermania nuk është destinacioni i parë që më vjen ndërmend për ta vizituar për qejf, megjithatë. Është i shtrenjtë, nuk është se është e lirë, domethënë jetesa atje është e shtrenjtë për taksat, për hotelet, për transportet, për çfarë do lloj gjëje. Por varet nga çfarë kërkon. Që ti marrim me radhjet, për këta tifozët që do të shkojnë tashmë, kanë mbaruar punë me hotelin, kanë mbaruar punë me biletën. Çfarë duhet marrin tjetër parasysh përpara se të shkojnë në Gjermani? Sa para duhet marrin me vete, mendon ti, që të mund ta përballojnë siç duhet? Atëherë, varet se sa ditë do jenë, varet se si kanë paketat, si janë të organizuar, sepse ka patur goxha paketa të ndryshme që janë ofruar dhe janë shitur paketa individuale në grup. Varet se sa do qëndrojnë. Po të paktën minimumi tek 1000 euro mund të themi qoftë edhe më shumë do ju duhet. Gjithmonë varet nga ditët e qëndrimit atje. Ma merr mendja që rritja e çmimeve nuk ka reflektuar vetëm te hotelet edhe te transporti, besoj se duhet të ketë reflektuar kudo. Po. Tek çmimet e ushqimeve për të ngrënë, tek çmimi një birre, tek plot produkte të tjera të cilat janë konsum i përditshëm aty. Flori, ti e ke bër zarfin me besoj gati? I kam bërë gati ato të mia, por un kam përfituar pak nga fakti që pak në akomodimin e kam tek një njohurim, kam bërë një pjesë madhe të pjesë hotelit është goxha e shtrenjtë, madje kam parë. Atë po mendoja që shumë shqiptar jetojnë në Gjermani. E keni parë fenomenin e shkojmë tek një njerëz që ka ndodhur, për shembull, unë kam përdorur edhe për vete, po thoja se ta harxoj për shembull 100 euro ditë me akomodim. Minimumi. Që edhe gjithë kanë janë munduar që kemi të këtë njohur në Gjermani, ta marrë mirë. Na pra është zgjidhur me këtë muhabetin e paturit dikë, vizit shqiptarëshe. Kjo është diçka mirë, mendoj. Çdo tradita. Po sigurisht, shumë mirë. Ndihmoj mirë tjetrin, shqiptarën Gjermani ka plot. Edhe ne do jemi absolutisht. Kur të vinë ata, pastaj kanë shpinën e tyre këtu në Shqipëri, që na vishin edhe vizitën. Nuk ka pse kthehet vizita. Bileta sa kushtoi? Bileta sa kushtojnë stadiumit? Po. Ka qenë kategoria me ulët 30 euro. 30 e me ulta. Me ulta, pastaj ka qenë diku te 4 kategori, më e larta ka qenë 230 diçka aty. 230 më e larta. Okej. Okay. Çmime pak nga eksperjenca jote të pranueshme, po. Çmim pranueshëm. Po flasim gjithmonë për zonën e stadiumit ku rrin tifozët. Po të kalim te VIP ka çmime të tjera, por normalisht kompeticioni i tillë është. Ti ku do jesh? Tem të zona e fan zone që është ajo zona mbrapa porte, është 30 euro është. Që janë edhe tifozët më të zjarrt aty gjithmonë. Ja, po. Cilat janë pritshmëritë nga ky kampionat? E dim që kemi ca ndeshje të vështira. I kemi, po në European shkon për luajtur me këto ekipe. Unë shkon për luajtur me ekipet dopta. Edhe fakti është që ne dolëm të parët në një grup gjithashtu të vështirë, edhe pritshmëritë janë të larta tani, që ne themi do mundim Italinë apo do mundim Kroacinë, Spanjën. Është e vështirë. Janë tre ekipe që pretendojnë të fitojnë këtë kampionat, jo vetëm të kalojnë grupin. Janë të treja pretendente. Megjithatë ne kemi mundësitë tona edhe kur nuk i dihet futbolli prandaj është i bukur. Jo, absolutisht, po çfarë është e vërteta duhet ta pranojmë që grupi që na ra nuk ishte maksimumi i lehtësisë. Unë po shikoja të paktën dje një inteligjencë artificiale, po? Ka bërë një lloj parashikimi që nga 10.000 herë Shqipëria kalon te grupi në 12% rasteve. Ka gjithë probabiliteti që na jep të paktën në ai kompjuter. 10.000 herë 1200 raste bie. Që nuk është aq keq. Nuk është, jo, nuk është keq. Mund të ndodhë. Po ne çfarë duhet për ta kaluar grupin, një barazim dhe një fitore. Fakti është që kalojnë dy vendet e para nga katër ekipi që janë grup, por edhe vendet e treta, do të thënë nga gjithë grupet, kalojnë katër vendet e treta më të mira. Po, dhe pastaj ata gjashtë janë total. Oh, okay. I kemi mundësit edhe për të patur një vend tretë që na kalon më tej.
Inshallah. Një fitore do mjaftonte. Thjesht do të pyes, nuk e di se si ke raportet, po patjetër secili prej nesh merr apo jo vesh nga futbolli ka pritshmëri. Çfarë mendon që do ndodhi me kampionatin? Them sakt me kë je, domethënë, këtë European. Me Shqipërinë jemi tifoz të gjithë, por shohim se çfarë do ndodhi, domethënë shpresat janë goxha të mëdha, themi të paktën ta prekim dhe në ëndrrën, le të themi deri diku në gjysmën finale, por si dihet asnjëherë. Gjysmën finale. Si jo. E shikon sa optimist janë gota. Duhet, po shumë optimist jemi të gjithë, fakt çfarë s'kam dëgjuar, kam dëgjuar edhe në për emisione të tjera, specialistë flasin që kanë të qartë dhe të sigurt që do kalojnë grupin. Ndërkohë po luajmë me Itali, Spanjë, Kroaci, domethënë. Mendoj ndonjëherë që kjo, domethënë kur ndodh këtë lloj euforie është pak e keqe edhe për lojtarët që i shton edhe presionin që kanë. Për ne është i fituar europiani për faktin që kemi shkuar atje, mendoj. Ju si tifozë jeni europiani është. E qartë. Ju si tifozë jeni organizuar, tipit çfarë presim nga ju këtë europian? Çfarë do keni? Keni edhe vetë kompeticioni është i tillë. Do ketë koreografi të mrekullueshme, po nuk mund të tregohen para. Jeni përgatitur, domethënë keni bërë informacion lidhur me numrin e tifozëve që do jenë aty, tifoz kuqezi po them? Të paktën nga biletat që janë për Dortmund, që është diku te është 80.000 vende, po për ndeshjen ndërkombëtare reduktohet pak, shkon diku te 67.000, mbi gjysmën do të jenë shqiptar. Të paktën me ata që diun. Do ketë më shumë shqiptar se italian. Patjetër. E ma vaj. A ka pasur italian që kanë rezervuar nga Shqipëria, Jeta? Me stadion, jo, do me thëmë, por edhe mund këtë patru që mund t'kinë rezervuar. Se ne dim që janë një komësi që ta shmë po vinë dhe po jetojnë. Ata po vinë dhe po jetojnë, por janë marrë vetë me pjesën organizimit. Kurse shqiptar ka patru pa fund që kanë rezervuar për dvajtë. Edhe nëse ka pat, thaj, quam Hungari. Kemi ndo një shpreje tjetër e pike që do të përgatit me këto, a do në kam përra të punën time, le të thëmi. Je përgatit. I kam i dy koreografit veçanda, po nuk do na zgjosh asgjë. Jo, po, çka kuptimi ka, është një surprizë. Ne vazhdojmë të mbetemi me shpreh. Unë pa nga gazetarët dhe vetëm skenagjin me asgjë, mirë që i vjen, do të ditë se çfarë do bësh surprizë. Duhet jemi të kënaqur me shprehjen hit që tashmë e dim, unë o kryqëzim, o duhet kryqëzim o Berlin edhe arritëm, shkuam. Ishte një augur i mirë për kombëtaren Flori. Mirë, nuk e di nëse keni diçka për të shtuar. Uroj vetëm që ketë fat kombëtare dhe kalojm sa mirë gjithë shqiptarët që jemi atje. Dhe ne urojmë realisht që të ketë fat edhe pse jo ta kalojm grupin, do ishte historika aq më tepër marr parasysh vështirësinë e grupit në të cilin jemi. Urojmë shumë punë për agjencitë turistike. Dhe urojmë që në një periudhë importi masiv njerëzish të eksportoni dhe ju, se ju jeni çik të fokusuar tek eksporti. Jo, edhe tek importi s'është problem. Edhe tek importi nuk është problem. Dakor, ti import sa më shumë pra Shqipëria, gola sa më shumë kombëtarja, shumë faleminderit dyve.